Të shtunën u publikua kjo fotografi që nëziti shumë komente në opinionin publik. Aty shie duke darkuar ambasadori sërbis në shtetet e bashkuarat të Amerikës Marko Gjuric, me ishtë në kretarin e listës serbe Milana Dojqic. Ky i fundit është i kërkuar nga Interpoli, pasi që e mori përgjithsim për sulmin terrorist dhe i policisë së Kosovës më 24 shtatorë e fakti që Radoj Qic është i kërkuar nga Interpoli dhe i sankcionuar nga shtetet e bashkuarat të Amerikës nuk për i pengon Marku Gjuricit. Madje dje ambasadori serb ka reaguar për këtë foto, duke thënë se nuk të të kërëj falje kurtit dhe sfeqlës. Nuk i kam shehur dhe as nuk i kam tërpruar as njëherë kontaktet publike që kam në punën që bëjë përveç për të ndryshëm serb me të cilët kam kontakte të regullta dhe më pëlqen të takohem edhe sot dhe kësaj dite, janë takuar shumë herë në kuadrë të punësime edhe me odhets të shumë shqiptar, të shqiptarë, të cilët janë takuzuar nga drejtsia vendas edhe ndërkomtare. Lidhur me këtë foto ka reaguar në platformën X edhe kretore levizis e Europianet të Serbëve të Kosovës Rata Trajkoviq, e cila tha se kjo fotografi mund tjetë publikuar nga rethi ngusht i gjuricit, Marko, pa qëllim të keq dhe e diskutim se kush është në këtë fotografi, por atë ka mundur të shkrep dikush nga rethi juaj dhe të publikoj, është e qartë se ju po shqetsoni dikë dhe se a i po përpiche t'ju diskreditoj. Kurse, politikoni tjetër sërbë Nikola Sandulovic i kanë ngritur pyetje faktorin dërkomtar për këtë qështje. A mundeni ju, Miroslav Ljajçak, Josep Borel, Richard Grenel e Gabriel Eskobar të përshkruani këtë foto. A kini thënë ju ambasador Hill se Serbia kur nuk ka pasur ambasador më të mirë në Shëba se sa Marko Gjurishin? Marko Gjurish është për se mund të jetë kryeministri ashëm i Serbis.